Një ditë për para për të 33 vjetorit të një prengjarjeve më të rënda që u shënua në Shqiprin post-komuniste 2 prilit 1991, ku 4 bitë shkodrës u vran, kreu i shëqatës 2 prili, Harris Murana, ka zjedhur të jabë dërheqen. Për mes një letra publike, a i shpjegon edhe arsye që u quan të mark të vendim, pakuar për para se të mbahet ceremonia zyrtare në për të kësa e Në vigjilje të organizimit të 33 vjetorit të nxarjeve të 2 prilit 1991, prej disa vitesh si kryetari shoqatës në dërkomtare atë dhe tare antikomuniste 2 pril, këto dit më kanë gjetur në vrullin e organizimit të përkujtimores, rishikimet e agendës aktivitetit, dërgimit të ftesave të fundit, kur orat e tjerë. Bështecit e dashamirët që nga kanë qëndruar pranë në gjdo hapë nuk munguan asë këtë vit, por ndër familjarët e katër martirve është truar këmbë kryç një të mnaj që nuk i leon më të shohin asë njëri tjetrin, duke i bërë të huaj me styre e ca më shumë në raport me mua. Në pa dëshirën, por jo pa mundësin për të përbalur me individet klane që epitetet fyese i kanë mënur jetese dhe që pa fytursisht i shiten paguesit më të parë, deklaroj, Në respekt të gjakut të derdhur të 4 martirve në 2 pril 1991 në Shkoder, në respekt të sakrificës të pëthuen 100 plagosurve të 2 prilit 1991 në vlerësimin e epërm dhe i familjeve antikomuniste Shkodrane dhe në mënyrët posaqme për familje të herojnve dhe të plagosurve, si dhe në respekt dhe mbrojtjet a asaj për cilën personalisht derdha gjakun, fjale së lirë, ndjej të paraces dorhe që entimet pare vëkuashme. Kjo nënkupton që shpirtërisht ndihem me të rënët, fizikisht me të plagosurit dhe me familje të tyre, por praktikisht i kam hapur rrugën zgjedhjes së një drejtuesi të ri të shoqatës që është në deri kombit. Plumbat i marrin herojt, historitë i tregojnë të pragmatistët. Përfundon reagimin e tij Murana. Ceremonia për kujtimit të 2 prillit 1991 do të mbahet të martë në orën 10.30 në qytetin e Shkodrës, ku të pranishëm përveç familjarve do tjene edhe deputetet dhe drejtuesit e opozitës.